Qysh më dy më martu më një. Se teket e tua, mi duru nuk e kam një. Teket e tua, qa teket teke muzika mirë, shko. Pse i ullë nga të shkurtas? Pse si ullë nga të mje? Për qa? Qa, pëse asë gëzana s'ku më këqyrë, mo? Mi disem, asë të mas të tjetër. Apo ma shumë jetë e shkurtas e tonë, hajte ma këtë një. Shkurt, ngreja dhe ti. Se pruje, e? Shkurt, ngreja dhe ti. Gremaj, Abdan më ta vjedha. Qa ki, be, qa ki? Foli kuft, e? A, ka më shoj qaj, qaj? Mos foj palidhe tash. Mos e lem më ta vjedhë, në gjëm ti më ngre dhe ti. Qërë më në qaj, e të qërë? Qështë për në bom kjo? Qështë për në bom? Mos e lem më ta vjedhë. Edhe ka thonë që zdonë. Onë e kom vjeqë kurten, e qka me bu më rënda shtë një, onë e marrë ditit për një me. Tha, foli kuft. Serëzisht? Bom benzat. Kude? Bom benzat. Pashallojnë që të të këmë tonë? E, po e di, po bom benzat se si dënu është nëse binda është një mërdit. O, pashallojnë si dënu në. Në stra... Gënjë. Po, pashallëzute nuk i dënu në mërë e qako. I paski ndjenja të eftafta për shkurë. E pse më rea, më në unë në kësojt mija nëllë ndenja ta? Ndenja? Jo, jo kjo nuk ka veç për ndenja. Jo, po nëse i ki të vorë ta për arditin, dush me liftu që mos mja dhanë. Tanën, shë a ki të elëtër tanën, dush me mbroj të shkurë. A këmë thonën e najherë se duar ditë? A më pëlqim... Simpatik ki, se ku t'ja jep notën gjash, bje që... Që? Ki diqka... O jo pizodit... Tërhek të ki djel të në ota gjosh. Ti shulke nësat nga të meja, o po ullë nga të El Medinas. Ja, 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 bol, dhe isha për ti pa të dele para, që, po, po, ja, ullë në jo dy, po, thua, a fa vetë? Ja, s'këm thonë, vetë të këtë thonë, po du me El Medinas. Gjo, se për rrë? Shkurt, zbën mi pas njenja të fëta për që ata që e donë më shpirë të dhe më zemër, dush me liftu dhe në maksimum. O ne do të me liftu për to, kjo për mu. Po dush me liftu, mos më ta grabi tjetra. Ama tash nuk lufto për ty, po për mu lufton. A more vesh? Ane. A u kry kja pun? Mëse qa, mëse qa. E, okej. Okej, zemë, nëse po thudhje. Dush... Ku më rrët? Alvias, qa më bëtë? Ty s'po të këshyre, më për këshyre në... Bësit. A flenat, që shkena flet, dja? Gjithmonë. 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 A, oke, ane. Fleni, fleni. Fleni, fleni. E që ti ka puzi që pital zjorri për krejës? Ja, uff. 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 A, vëll, për delikat. Këtë kaput që ke morë për lojën mafja. A? Këtë kaput që ka morë për lojën mafja. Po dhe, ku t'luj mafja, mos më zbulu. Mos më ku t'vesht, ta i pe veshve... O, ku t'i edhe, t'yra zbulot, më rëdion. Flok, flok t'interrohën, në diqka. Në vrë dhe dhe syz, a? Jo, është në luna, shto. Syzë... A ti qysh një maskë marrë alvijas? Së në shumë. S'kemi si. Dhe syzë qëllë. Po. Edhe... Edhe tham jam një qytetari, ti eshë atë jo më shku në... Qetë njëm tele vëtem. Po, qetë njëm tele vëtem. Po, seriazisht, kam qatere mund në shme me dalin. E, a di që më ka shumë me... Me i bo vetë ato, me i kek, me i bo kësa për syjë, për me fle. Wow! Ide i mirë. A me qa me i bo?